Shiku ku së ndëruar, mirë se keni ardhë në showin tonë për sonte. Mirë se gjë. Jemi këtu në radio televizionin Back to the Roots. Mirë se kem gjithë. Tema për sot do jetë, se cilë për neve që jena këtu, këna mi pas tri fjallë kyqe, me bo një histori shumë interesant, edhe shumë qëkurt. Me se do fjallë, do me thonë një histori. Qaj që fiton, e ka një rrën të ahullin për ki kemë. Ako na spjegon pak ma shqip që është rrën të ahullin? Rrën të ahullin! Rrën të ahullin! Po ka i cigare, ka i sak, të mbarët. Ka i turë, qipsa. Turë. Ale po pjanisëm, a? Pjanisëm. Me cila tre fjallë? Ju zë gjallë një fjallë. E ti e ban tekse në qysh? Po në bëjë sëtërin, shdo me cigare që shumë të ne. Po? Shkojna. Dhe, dardan. Një fjallën e cigare. Res? Bor. Bor. Shpi. Ah, këtë një fjallë. Këj ka një, hajde. Këj ka një. Qkreps. Cigare, bor, shi, bor, shpi, qkreps. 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 Nisa me cigare dhe kata katone. Ju veç komi për men. Oke. Okay. 65. Ishke dimën. Bike burë. Fryke era i roplojke prezoret. Bam, bum, bam, bum. Isha vetë në shpi. Ljupke udba. S'kom di gjo. E dhejza një cigare. Po pravo me dhejës shkrejpë të sbëjke. Menze e dhejza dhe qysh. Ishke ftoft, dru s'kesha. S'kom di gjove që ka rëpëzor. RABABABA! Qova të rlave, lo që obo. Dojle të dira të. Kur pesha mu ftyru. Nona rabet liki. Dhe ke, thërke, o djoli jem, o djoli jem, o djoli jem. Gë, s'keni gën. Dojle për atu, të nga non, non, veç kër të kanë rëthu, 50 bosha. Thash, jasam Milorad. Ti si Albanaz. Si Albanac, qysh jo. Ole thash pu, plisin kry. E të m'kapën. E të m'bin. Që të kalo. Ta shaj e mamirë. Mamirë, te të m'gjumë me kry, e mës ti qa. O kry më ishte një. Së da ti këtë ramë në majo. Shkini dhe. E, bravo, adi të të kryra. Vendje. Ciao. This is so good. Rija, një fjallë. Dera. Dera. Kulit. Kulit. Zoll. Zoll. Shi. Shi. Dera, kulit, zoll, shi. Da jem përba u shtelë kikështë. Da shara të kikë përba u shtelë Da të dytën. O në Rambo. Ma u shtelë. Gjermani. Edhe tha shefi, shkëni ti me shalica. Se zëta më gëtëve. Unë shumë shkollë të poshtë. Shumë katë pesë. Lice ma shrapa me përdojnë lifte në shrapa. Ma jo, pëse? Ma që ku e ki derën. Ma qele edhe. Une, e që i ka derën, e që kur e ka zlotë. Qash apo këllicën. Farë, merë, thosht jesë për marë, thaj e për merë. Une, Gap këllicën! Ramos i thash, shdirë këtë e kusht, e qita në shpinë këllicën.
Po është e më shumë zau. Bikesh i atësau, frin. Hajme me, hajme me. Shio që bike. Me nuk mohet, asë i shio. Edhe i kozi bile para. E një faruplime, babam, babam. Te më shumë këtë ditë në zau. Që me që për pjetë? Që po të pjikë? S'kini rrën, mama! U kom, e pa përshkrushme, se da soj dita e këllit që atë e umetë. Të me thonë me zonë, që atë e umetë në qaj rikujtimi për mu si pëntër, fanjirë shumë. Me shavin. Me shavin, Fjola, shavin janë? Fjola me shavin. Qash me shavin? E dhe rejgja. Malin. Malin. Klin bojtë. Përpec. Hajde edhe kos. Edhe gjerë ka me pojtë. Klin bojtë. Ja me qaj trumës të le. Kos, klin bojtë, me shavin edhe malin. Hajde rejgja, na e farë doktore asin tradicional. Ati e kuft. Para luft e pak. Vim pas ka në spital. Pa ta vëro thunin. Erdhe me mpo dhe mjek që aty. Edhe s'deshin qa me mbo. S'keshin po sen ato hesh. Ta shbi ma për thash dhe uj. Tha jena s'na ka met. Shqybe s'kin një uj, tha e ka nën shkijet. Qa me mbo. Tha sham një diska t'pi, tha se më tho. Ma kam pru një malin. E t'i shkone jo me t'fërt. E qa me bo, thash, qyre më kim, që thash, po më vjen dhe farë tartine, thash, s'po muaj, thash, a, po më diska ma bët në e sen, thash, se më vjet krejt. E s'te orë një muaj, të aty, thash, që da për dhëta dhe kës. Thash, që thash, a kini në e sen tjetër, thash, për i bënë veti. Tha, do t'lymë bëllitës, a për dhe. Mo, bre, thani qa me, tham, ma linë dham, tha, kës nuk për dënë, t'lymë bëllitës, kem, qa për dhe tjetër. Thash, a kini nëjë sen me hongër, thash me dy ata, thash, qysh me hongër thot. Thash, ty me thash në ka me të sen, thash dhe më shavin, thash e të dhe nëjë ka pru tani pacient tjetër. Thash, e qysh thash me bo të, thash, po thash veç mere, thash lyje, thash të ty në vëllicës, e shtyje me kës. Thash, qysh bre, thash ashtë të dhash, e thash, shumë në kishë e rëta për më shëru këtë. Thash, hajt ashtë të qështë dhe të shumë që po bëhet nesër. S'kini rrën, s'kini rrën. Si me duhur ma kajtë. Me e se me kërë qoha, kishë dojtë thunë i tjetër. E duhëlla. Shështu të duhur pas avëri. Kur ju bje thunë, me shavim, t'lim me t'lim bolitës e kësë. Edhe malin, thonë që të një me zbërë. Edhe qështu, kur mo problem s'këm posë. Beri që kësë, s'bje që mëllë. Aplauze. Beri, hadë e himi ta.